Edhe pse janë fajtor opozita për këtë rast, Albin Shqiptaria përsëri i thret për me bo marrëveshje. Hajde ta ndëgjojna qëtë video, pastaj i kam do fjalë për këtë pjesë. Unë nuk jam këtu për veten time. Unë jam këtu për Republikën e Kosovës. Dhe kërkoj që edhe të tjerët të ulemi bashkë dhe për Republikën e Kosovës të bëjmë marrëveshje. Nëse gjuajtja me vezë dhe goditja e sakos dhe pantallonave të kryeministrit nga vezët që i hedh një deputete është çmimi që unë duhet ta paguaj në mënyrë që ata të ulen dhe të bisedojmë bashkë e të dialogojmë, jam i lumtur ta paguaj këtë çmim. Vetëm le të vinë takim. Vetëm le të ulemi, le të bashkëbisedojmë. Unë nuk ankohem që ata hedhin vezë. Unë ankohem që ata s'duan të takohen. Besoj që e ndëgjuat, njerëz të dashur, se çka është njeri sinqert, se çka është njeri që punon për popull të vet, nuk menon për interesat veta, nuk menon pse e kanë gjujt me vu, nuk janë nin të njeri. Ky po don veç me po Kosovën mire ma mirë, po opozita nuk është të do, është tu i lutë si për gjak, hajde bojna takim, hajde bashkë bisedojmë, hajde dialogojmë. Ta pi lypin kushte ma shumë se vota që i kanë në zgjedhje, e ashtu kërkun nuk ka, e as nuk ka me pas, sepse ata që e kanë votuar këtë njeri, do më thonë e kanë qitu në vend parë, e kanë bo kryeministrin ma të votuar në Shqiptari, nuk jem budall. Prandaj, opozit, ulnu e bashkë bisedoni, sa nuk është vonë, se me bo më na qu edhe një herë në zgjedhje, besën e keni, keni me ro te për poshtë. E për ty, kryeministër i dashur, respekte, e inshallah më Zoti i madh të kena edhe shumë vjet. Mos gabo më mu dërzue për i këtynëv, sepse votën ta kum dhonë që ti më ma udhëheq këtë Kosovën tem të dashur, jo ata tjertë. Pik.